bashkë në pret e ardhmja e 1001 mundësive. Për fuqizimin e rolit të gruas në politikë dhe vendimarrje. Me vizionin europian të ecim më shpejt drejt integrimit dhe modernizimit. Jenë rritë dhe formu në këtë parti, në frymë që të punon për urçinin tonë. Me zemër për para, historia në zhvillim të turizmit. Me zemër për para, themelin e traditave tona. Objektivi kryesor i politikës ekonomike në qeverisjen tonë do tjetë sigurimi i kushteve sa më të mira për marrëdhëniet ekonomiko-tregtare me vende tjera, si dhe krijimi i një klime të favorshme për investitorët e huaj. Siguri dhe lehtësime për regjistrimin e studenteve tanë. Për një zhvillim ekonomik, stabil dhe të qëndrueshëm, duam gërmadha, duam hotele. Ne do kontribojmë në zhvillimin e bujqësisë dhe vlektërisë dhe investojmë në zonat rurale në fokus që atyre t'i sjellim kushte më të mira për jetesë. Për krijimin e kushteve për punësime të qëndrueshme, duam vende pune, jo viza. Stop ndërtimit të egër, do punojmë për ndërtime me vlerë. Të ruajmë dhe të kultivojmë vlerat e gjuhës, kombit dhe vetvetes. Për vendin tonë, për gjuhën tonë, me zemër përpara. Bëhu edhe ti pjesë e ndryshimit pozitiv që sportin qytetin tonë ka shumë nevojë. Me zemër përpara, bashkohuni aty ku të rinj vendosin. Për ne, për ju, me zemër përpara, të rinj vendosin. Bashkangjituni edhe ju aty ku fjala e secilit ndëgjohet.